Unë jam Mark Dervisha, jam student finance. Desha të thosha dy gjëra, zoti kryeministër. Gjëja e parë duhet thoya duke ju parë juve në sy dhe duke ju akuzuar se jeni mashtruesi më i madh në këtë vend. Je i madh. Dhe unë do t'i argumentoj bindjet e mia. Së pari, në media ashtu po shumë pak. Tani jo, më fal. Për takimin me Lulin, që keni bërë me çadrën. Kur juve ishit të aftë, ti mbyllit gojën Lulzim Bashës, liderit opozitës, çajim ne studentët. Pse po e them këtë? Kryefjala juaj këtu është dialogu. Ju keni 8 pika, por këto 8 pika nuk mjaftojnë. Kështu që hajde dialogojmë, shuajmë protestën, edhe pastaj të shohim çfarë bëhet, siç është bërë gjithmonë në Shqipëri. Unë këtë gjë si student nuk e pranoj për një arsyeën e parë sepse është e drejta jonë dhe për arsyeën e dytë sepse mua më fyet inteligjenca. Unë e kuptoj strategjinë tuaj. Edhe këto takime që bëhen për qëllimin që të mbushësh mundin popullit që nuk janë 8 pika, janë akoma më shumë. Por kjo nuk është e vërtet, është relative. Në fillim këto 8 pika që janë jetike do plotësohen, pastaj hajde diskutojmë. E para, e dyta nuk mund të negociohet për gjëra bazë, faktike, jetike. Dhe e treta, mendimi im, do ishte shumë e qartë dëshira juaj për dialog apo për të zgjidhur gjërat, nëse juve të paktën një nga këto 8 pika e plotësonit. Me fjalë ne të kemi besim tek ju. Kjo ishte mendimi im. Po. Nuk e di se sa i qartë jam, po që mua nuk më pëlqen këto shfaqje, sepse ne tani jemi student, nuk kemi më dele, ne i kuptojmë gjërat se si janë. E qartë. Mbarove? Nuk e di çfarë përgjigje kam. Mbarove? A mbarove? Më fal se jo, s'ka falje, mbarove. Sepse ju jeni i forti në këtë vend, më fal nëse ashtu. Mbarove. Ju jeni i forti këtu. A mbarove? Mbarove po jo? Nëse mbarove, thoj mbarove, se po dëgjoj, nëse ke akoma. Se edhe diçka. Ha. Tani fëmijët, ç'është e vërteta, nuk kanë më frikë nga gogoli. Nuk kanë më frikë. Kanë frikë nga ju, sepse dëgjojnë prindërit e tyre që thonë, "O po Rama na rriti taksat, o po Rama na bëri këtë, o po Rama na bëri këtë", edhe fëmijët e vegjël pyesin kush është Rama, kush është Rama? E po, erdhi Rama thon. Ke fëmijë ti apo akoma? Jo, zoti kryeministër. Ah, okay. Pra me fjalë, keni bërë me popullin, me ne që ndoroni korrekt. Jemi student, jemi e ardhmë e këtij vendi. Nuk e meritojmë këtë shfaqje të ndyrë, siç bërte Top Show apo në për çfarë po bëni juve. Vazhdo, mbarove. Mirë. Faleminderit që më pat në sy dhe më kuptuat. Shumë faleminderit. Tani do të dëgjosh përgjigjen apo do ta lësh? Jo. Okej. Po më përdor mbarove. Nëse do marrësh mikrofonin? Po patjetër, mbarove. Desha një përgjigje sepse kisha pyetje e dytë. Jo. Lëre tani mikrofonin ose vazhdo bëj gjithë se unë mbaj mend gjithë ato që the. Vazhdo. Kaq ishte. Kaq është përgjigjen tuaj. Dorëzo mikrofonin. Besoj se jam i lumtur nëse nuk përshkattohem sepse ju keni bërë komunizëm këtë vend, e keni bërë. Do jemi lumtur. E qartë. Mbarove. Shumë faleminderit zoti kryeministër. Edhe ta dini që kjo është një shfaqje e ndyrë. Kryefjala është shuajmë protestën sepse do i zgjidhim gjërat. E qartë. Pa u plotësuar 8 pikat ose thjesht duket që është dëshira për dialog. Po mi pra e morën vesh tani. Shumë faleminderit. Dakor. Tani pika e parë. Rrugaçëria nuk është trimëri. Do me thënë, të qohesh dhe ta fyesh tjetrin. Dakor? Duke më lër ta mbaroj pra. Po më lër ta mbaroj më. Më lër ta mbaroj, o të dëgjova. Unë po t'jap tani mendimin tim. Rrugaçëria, dëgjoj pak këtu, rrugaçëria nuk është trimëri, është rrugaçëri. E para, ti merr fjalën dhe thua ti je mashtruesi më i madh. Këtë e kam dëgjuar unë nga ata që dëgjon ti. Dakor? Dhe më duken për të ardhur keq dhe më vjen shumë keq për ata që i votojnë. Unë vetë mund të jem ironik, mund të jem sarkastik, por kur s'ke dëgjuar dhe kur s'do dëgjosh nga unë nga këto akuzat rrugaçërore. E para. Pra, miqësisht them, hiqi këto, për veten tënde. Hiqi. Argumenti nuk e bëjnë më të fortë fyerjet. As trim nuk të bëjnë fyerjet. E para.
E dyta, as mos ki as një merak se ti për mua rron 1000 vjetë. Unë ta kam merakun ty, ti mos e ki merak fare se që më ndodhi ty se u qove këtu dhe u solle si rrugaqë. Unë ta kam ty merakun për vetën tënde. Dakor, ti e quan popullin dele. Ti thua ne si jemi, më lërë të mbarojmë. Unë. Më lërë të mbarojmë. Nuk të thash kjo që bërë është rrugaqëri. Nuk thash i rrugaqë. Të thash kjo që bëre është rrugaqëri për mendimin tim. Ky është tani ti më the çardeshe, më lër të mua të them çfarë dua dhe unë tani. Po pse më ndërpret? Pse më ndërpret? Ashtu. Më lër të mbaroj, nuk të thash që sjellja jote dhe ato fjalë që përdore janë rrugaqëri. E para, atë që më the mua për veten tënde, s'duhet ta kisha thënë, se si e rrugaqë. E dyta, ofendove të gjithë këta që janë këtu, dhe të gjithë ata që ishin në Top Show, dhe të gjithë ata që ishin kudo ku ishin. Pse? Sepse mendojnë ndryshe nga ty. Për arsyeën e thjeshtë se mendojnë ndryshe nga ty. Edhe ata janë student, ata kanë të drejtë mendojnë ndryshe nga ty, ata kanë drejtë që mos të mendojnë se ti, të mendojnë ndryshe, ata kanë drejtë që të vinë, të takohen, të dëgjojnë, të vinë në emision televiziv, të vinë ku duan. Ti kush je që i thua, jo më lë të mbarojmë. Po më lë të mbarojmë se s'jam duke bërë debat me ty tanim. O djalë, do më lësh të mbaroj. O djalë. Po mi më. O djalë. O djalë. O djalë. Po mi më tani qarje ti që së respekton minimumin jetik të demokracisë. Fole, qarë nuk the, të dëgjova, tani më lë të flasun. Më lë të flasun. Ti akuzon, njësoj si që akuzojnë ata që të kanë hedhur ty të truta gomarit. Është e drejta jote, por unë kam të drejtë të t'ja përgjigje. Përsa i përket çështjes së shuarjes protestës, jo vetëm që s'është ky qëllimi, po as e kam thënë dhe as nuk më intereson fare kjo pjesë, fare. Bile kam thënë të kundërtën. Sepse ka qeveri demokratike që thonë, ç'a keni ju? Jeni çuar në protest? Po. Keni nxjerrë 8 pika? Dakor. Ktheu në mësim tani. Edhe hajde flasim për 8 pikat. Ose ndryshe të fusin ujin me presion që mos dish ku të shkosh. Ka qeveri demokratike që e bëjnë në Francë këtë gjë. Në Francë. Kam parë unë, vetë, me sytë e mi, në Francë, universitetet që qohen, edhe i fusin ujin me presion, edhe i qojnë të lagur në përklasa. Kur kërkojnë qiqra në hell. Por në këtë rast, unë as po them ndaloni protestën, se thash fare. As gjëkundi. Se që ta dishti, unë kam një fat. Kam qenë protestues dhe kam protestuar me ata që mund të të merrin jetën. Është kollaj të qohesh duhet bësh karshillëkun që bën ti me edukatën kur kryeministri të dëgjon edhe thjesht i vjen keq për ty. Po as nuk mendon ta merret, as nuk mendon se si ty të nxjihet jeta. Është shumë kollaj. Po vetë për veten tënde zota bësh. Kjo nuk është trimëri. Kjo është burr shkurtësi. Burrat e shkurtër shumë nga mendja dhe nga shpirti e bëjnë të gjë, që kur jepet mundësia të flasin si të barabartë, abuzojnë me demek trimat mëdhej, edhe mashtros. Kur ja bëre këtë lulba, që i bëre lulbash? Ti mund të përfundosh më keq se lulbash. Po nuk kuptove që zotësia është tek argumenti. Të sharat, fyrjet dhe këto
dhe jam i sigurt që ti do shpallash heros sot në atë tabelën e emulacionit digital të Saliut, sigurt. Studenti hero që ju ktheu Edi Ramës. Edhe partia aty do të të vlerësoj. Por, e vërteta është që unë Lul Bashës si bëra asgjë gjë. Përkundra, si i dhash mundësinë të bëhet lider. Po s'është lider. Ju luta, sisht jam lutur edhe ty. Po ti nuk e bëre gabimin Lul Bashës. Ti erdhe këtu, në kohë. Pavarësisht se ti mund dalësh me mendjen e tij dhe të përfundosh më keq se ai. Po ti erdhe në kohë këtu, unë ju luta. Lëre çadrën, hajde të flasim. Lëre çadrën, ai rritë çadrën thoshte plotso pikat se do bëhet nami. Çfarë u bë? U bë gjë? Kurse unë kam ardhur këtu të them ty mordial, hajde ti bëjmë bashkë këto gjëra. Po unë jam i bindur, po të them ty mi thuaj 8 pikat ti si di kush janë. Jam i sigurt. Çohu mi numëro, po mi numërove nga e para te e 8-a të kam borxh, po nuk i numëron dot, si di fare. Ulu, mos e kam pyetje retorike, ulu. S'ke çan numëron ti mua. Dhe e fundit që po të them ty, që ta dish, ta dëgjosh. Jeta është e gjatë, ti do e kesh shumë të gjatë se unë, do më kujtosh mua ti. Do kesh kryeministra të tjerë, e do më kujtosh. Dhe kur të të vi i dyti në radhë, që ti bësh këto, të kesh shansin të takosh e ti bësh këto kashillë që do më kujtosh. Unë e bëj këtë për ty çun, unë nuk e bëj për veten time. Për veten time e zgjja fare tu. Fare. Po tisha unë, ai kryeministri që keti në kokë, unë zgjja fare tu, s'ke nevojë fare. Për çfarë të vi? Po tisha unë ai kryeministri që ti ke në kokë që të bëja plotësimin e këtyre pikave, sipas mendjes time me kisha bërë. Që se bëj, se duhet të shkruaj protestën tënde, pse nga ty kujton ti se shqetësohem unë. Vetëm porosia që kam për ty është mos i thuaj, mos mendo që populli është dele dhe ti je më i zgjuar se populli, më dëgjo mua. Mos e mendo këtë gjë. Dëgjo mua, sepse ti nuk je ujk, ti je lepur përpara popullit. Kush mendon që populli është dele, se e dëgjoj shumë, e shoh shumë nga njerëz si puna jote që shkruajnë në Facebook, ky popull dele, ujqit ignorant që ç'shkruajnë në Facebook, ky popull dele se e meriton ky popull këtë diktaturë, këtë po të çojmë ty në komunizëm. Po pse ç'a diktaturë që nga kjo se që nga interesanti, diktaturë që ti merr fjalën këtu, s'lë llaf pa thënë mbare mbrapsht turpron veten, turpron pritjet e tu, edhe unë vazhdoj t'ja përgjigj, kjo është diktatura, di ç'është diktatura më. Në diktaturë ti tani do ishe duke kërkuar krom. Edhe do shikoje vetëm dritën e hënës. Se kohën që të lartë do ishte diell, ti do ishe minier. Ajo është diktatura. Kuptove? Kurse kjo është përtej demokracisë. Përtej demokracisë kjo që bëjmë ne dy këtu. Që ty t'jepet e drejta të flasësh si e ëma e seqos në majtë thanës. Por ti vazhdo. Koha do të tregoj kam unë drejt për ty apo ke ti drejt. Ti vazhdo. Me këtë mund që ke. Për mua jo, ndrysho. Sepse, dhe fillohet nga kjo, ky popull është kaq i zgjuar, dhe kaq i mençur, dhe kur them populli është tërësia e individëve, nuk është çdo individ tek e tek. Është dhe askush s'flet dot në emërti dhe askush nuk i thot dot. Ju që i thoni këtij populli dele, ju jeni ca lepuj, që nuk lepuj që bëni luanin, e di atë do të them një. Po kush e tha këtë? Më bën veshët mua. E thua ti këtë që e mendoj unë. Ti mendon që unë mendoj. Ti di që mendoj unë. Edhe ma vë mua në gojë. E di si më duke shti mua. Më duke si ai miu që kishte pirë, ishte tap. Edhe thoshte, ore, ku është ai maçoku, se nuk po më del përpara. Ku është maçoku, ta shqyej. Edhe maçoku e shikonte, ky i thoshte ku është maçoku, i thoshte maçoku. Ku është maçoku? Nuk përta them si mbaron, se unë si jam maçoku, ti si e miu.
Po në këtë moment, po bën si miu, tashi je i dheur nga protesta, apo ke një dehje që të vjen nga fakti që nuk shkon në mësim, kjo është puna jote. Unë di të them kaq, që pikat do plotësohen, me ty, pa ty. Do plotësohen sepse unë besoj që ato pika janë të drejta. Po mos besoja që janë të drejta, nuk do të kisha thënë janë të drejta. I besoj që janë të drejta, do plotësohen dhe dialogu duhet për gjithë to që u thanë këtu, dhe këtu u thanë shumë gjëra që nuk janë këtë 8 pikat. Ndërkohë që besoj që vazhdoj të shpjegoj dhe do kuptohen për ditë nga më shumë njerëz pse duhet dialogu për 8 pikat, se ta thash, ja u thash. Dhe me këtë rast që ta mbyllim, po të bëj rezumen. Me që më thua që na të paktën plotësoj një pikë. Tarif, përgjysmimi i tarifave, po të them, në janar ju nuk do paguani më ato që do paguanit në janar. Pika e parë. Qeveria do paguaj, sa ke mesatarin? Apo s'tuat? Mesatarin, sa ke? Jo më lema thuj kështu se të gjë. Po shumë mirë. 60 ca. 7.5 apo 60 ca, apo se di akoma. Neze. Si do qoftë për ty, ti hyn tek ata që për cilët qeveria do paguaj 50%. Pra ti në janar nuk do paguaj, e ke paguar një 50% dhe tani apo? Paguan të dytën janar apo kemi 3 këste? Si e keni këtu? Kur paguan ti? Në janar? Ha? Në janar. Në janar nuk do paguash. Kaq, do paguaj qeveria për ty 50% e para. E dyta, për transparencën e buxhetit të Ministrisë Arsimit dhe të universiteteve, ne po punojmë tani që po flasim që të ketë një faqe online ku të jenë të gjitha shpenzimet, të gjithë buxhetet dhe të gjitha shpenzimet dhe universitetet do përfshihen. Në janar, po të them, kjo do të jetë e shfaqur. Pika tjetër është 50% pesh e votës së studentëve. Pse ndorin ti më le të flas unë? Më le të flas unë. Më le të flas. 50% e votës së studentëve në zgjedhje. Këtë nuk e ka asnjë vend. Megjithatë, unë pres që cili do nga ju që ka në një shembull të ma sjelli. Pika 4 për titull akademik. Edhe për këtë ne po punojmë dhe tek faqja që do të kjo publikimi i debatit do ta shkruajmë aty një version që ne kemi. Versioni jonë është shumë i thjeshtë. Të gjithë titullat akademik duhet të depozitohen ligjërisht në bibliotekën kombëtare. Ne do kërkojmë që të gjithë titullat akademik të digitalizohen, pra gjithë atyre që janë doktor, profesor e tjerë, do kërkohet që brenda një periudhe 6 mujore të bëjnë digitalizimin, po mos ma ço dorën tani se s'kam tani të dëgjova 20 herë, të bëjnë digitalizimin, mbi bazën e kësaj, një software i posaçëm bën gjithë procesin e skanimit të doktoraturave apo të këtyre dokumentave shkencor. Dhe kur software i thotë që këtu kemi probleme plagjature, ato shkojnë në komision rivlerësimi. Pra ka dhe një apel, si thosh. Dhe kjo po bëhet gati. Pika tjetër e kartës ja u shpjegova. Pika tjetër e bibliotekës shkencore të universitetit është në proces, pa filluar protesta dhe besoj që brenda marsit do të jetë operative në të gjithë sistemin dhe me atë telefonin që ke fituar nga organizata ose me kompjuter të keni akses në bibliotekën shkencore digitale siç kanë gjithë studentët evropian. Dhe pika e fundit e performancës është, edhe aty kemi disa gjëra që po i rreshtojmë. Një nga ato për shembull është sondazhi kombëtar i studentëve. Do pyeten studentët për performancën e pedagogëve. Është një sistem i tërë online e tjetër. Pra, faktikisht, me që ke hallë se mos e pëson si luli, mos u bëj si luli, qëndroj paktit edhe do jesh në rregull. Luli
donte të fitonte, nuk donte të zgjidhte probleme. Këtë nuk ja garantoj dot. Kurse ty të garantoj që do fitosh ti nga kjo. Po do fitoj dhe unë. Dakor? Të dy bashkë. Dhe ti me veten tënde shumë shpejt do thuash bëra gabim që i thash atij ato fjalë. Numri im është 068 20 30 prit gjoj këtu. 068 20 30 272. Mbajmë. Në këtë numër ti herët ose vonë jam i bindur do më çosh një mesazh. Do më thuash i tërheq fjalët që thash dhe të pres për kafen Vlorë. Dhe kafen do më japësh nga lekët që do kursesh nga pagesa që do të bëj qeveria për bursën. Të falenderoj shumë.